Në kuadër të aktiviteteve ditët e diasporës, në oborrin e bibliotekës Adekta Fërshiku në Ferizaj, Muzeu Qytetit ka hapur ekspozitën me fotografi nga trashëgëmia kulturore trevës së Ferizajt. Udhëheci i Muzeut të Qytetit Ilir Bytyçi tha se kjo ekspozit ka për synim të paraqes monumente të ndryshme historike të qytetit tonë, si dhe pamjen e qytetit ndër periudha historike. Njësia për trashëgimi dhe muze ka paraport që të bëjë një ekspozit ku do të prezentohet trashëgimia kulturore, ku hin ajo arkeologjike, etnologjike dhe historike. Kemi figurinën që është e mijëvjeçarit të gjashtë, më pas kemi edhe eksponatet e tjera që na përfaqësojnë nga periudha neolitit e bronzit deri në periudhën e hekrit dhe në ato historike. Po ashtu përveç sektorit e arkeologjisë, kemi edhe etnologjinë ku paraqitet tradita, veshjet, veglat e punës dhe mënyra jetesës e cila e ka karakterizuar trevën e Ferizajt në periudha të ndryshme kohore. Por ajo që ka rëndësi shumë dhe që bezgjon edhe kurrëshën e qytetarëve është padyshim edhe ajo historike, ku prezantohet lashtësia e qytetit. Tu janë paraqitura aspektet historike, çështjet politike, më pas edhe arkitektura që ka ndryshuar ndër vite, Ferizajt që ka qenë një qendër relativisht e re me një histori jo më shumë se 140 vjeçare, mirë po me ndryshimin e viteve, sidomos evoluimi pas luftës së dytë botërore, bërë që nga një qytet të shëndrohet në një qytet i përmasave të ditëve të sotme. Andaj unë mendoj që qytetarët e Ferizajt dhe bashkëdhetarët tanë që mohat për ta është e mirë që kanë mundësi të njihen me shumë vlera të trashëgimisë kulturore dhe me vjetërsinë e kësaj treve. Këtë ekspozitë mirëpritën edhe qytetarët Ferizajas, të cilët thanë se të tilla duhet të organizohen më shpesh. Shumë pako ekspozitë. Me qenë një kuzit me e gjonë shme thonën, edhe ka vlera, por shumë po më duke dyqyshna pak thjesht edhe, shumë pak, po është mirë me apë një ekspozit dikon për shamën me qështo. Dhe këtu fotografit e 1920 e silat kënë qëto, që 1920 për shamën, kjo pjesë e qytetet dhe kjo pjesë e tashme, kjo pjesë e kalume, plus kjo 1920 për shamën dhe Drisaferi, kur ka ju në Ferizdojnë e qliruëm. Kjo fotografi shumë e mirë, shumë ekspozit e mirë, poshtë e mirë, e qilume, shumë thonën. Shumë e mirë është, duhet mja përkujturi njësë të kalumën. Ekspozita me fotografi nga trashëgëmia kulturore trevës së Ferizajt do të jetë e hapër deri më 2 gosht.